Një krim pasional, një ekzekutim makabër gati në prerje koke konsiderohet për policinë italiane vrasja e 17 vjeçarit shqiptar Ismail Luli në qytetin e Sant'Angelos në Vado në provincën e Pezaros. Në pranga janë vënë dy shqiptar të tjerë, 19 dhe 20 vjeçar, të akuzuar se autor të krimit, rezident në qytetin e Urbanias. Ka qenë dashura minore e Ismail Lulit, e cila ka ndihmuar policinë në zbardhjen e ngjarjes dhe identifikimin e autorëve të saj. Xhelozia ndaj një vajze 19 vjeçare maqedonase, mike e viktimës dhe e fejuara e njërit prej shqiptarëve, është arsye e këtij krimi të rënd. Ismail Luli u gjeti lidhur këmbë duar dhe i goditur dhunshëm me thikë në fyt, ajtë sa i ngjante një ekzekutimi me prerje koke. Policia ka vënë në sekuestrim makinën e nënës së njërit prej shqiptarëve, që supozohet të jetë dëmjeti me të cilin Ismail Luli është transportuar nga vendi i ekzekutimit në zonën ku u gjet. Ai figuronte i zhdukur prej së dieles së shkuar pas një SMS e dyshim të dërguar nga celulari i të fejuarës së tij, kishte detyruar familjen të jepte alarmin e të njoftonte forcat e rendit. Në të shkruaj, mos më kërkoni, do ndryshoj jetë, do shkoj në Milano. Se italiane po jeton nëse mesazhi është shkruar nga viktima apo nga autorët e krimit. 17 vjeçari jetonte në provincën e Pezaros me nënën dhe motrën e tij. Familjarët kundërshtojnë deklaratat mediatike mbi aludimet e pistës së drogës në këtë krim makabër.